Përshëndetje. Në mbledhjen e sotme të Sheverisë, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë kishte disa çështje të propozuara, të cilat u miratuan, por ato që kanë interes më shumë për publikun, padyshim është projekt vendimi për miratimin e planit kombëtar të energjisë dhe klimës. Një projekt vendim ky i rëndësishëm, i cili vë bazat e sigurta mbi të gjithë zhvillimet energjetike që vendi ynë do ketë deri në vitin 2030, por sigurisht duke i bashkërenduar ato me të gjitha masat që qeveria shqiptare do të marrë për mbrojtjen klimaterike, dhe sigurisht duke e detajuar këtë aksion në masat e mëtejshme, pra mbështetjen e proceseve të zhvillimit ekonomik bazuar tek prodhimi energjetik dhe mbrojtja klimaterike, rritjen e sigurisht së furnizimit me energji që është synimi kryesor, mbrojtjen e mjedisit dhe një përshtatje më të mirë ndaj ndryshimeve klimaterike, ndërkohë objektivat specifike të synuara në këtë program do të zbatohen deri në vitin 2030, që kanë të bëjnë me shifra konkrete, si që është reduktimi i emetimeve të gazrave deri në 18.7%, eficienca e energjisë, reduktimi i konsumit final të energjisë në raport me të gjitha parametrat e vendosura nga Bashkimi Evropian në -8.4%, rritjen e pjesës që zë energjia e rinovueshme në kërkesën finale për energji deri në 54.4%. Ky projektakt është pjesë e akteve përmbushëse të PKI-s, duke e sjellë kështu Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë për vitin 2021 në plotësim të plotë të 100% të akteve që ishim angazhuar për të plotësuar akte pra të cilat të shkojnë konform të gjitha kërkesave të Bashkimit Evropian. Në ndërkohë, gjatë ditës sotme është marrë një vendim i rëndësishëm për sa i përket lejeve minerare, sipas kërkesës të gjithë target grupit të interesuar në investimin e industrisë të lejeve minerare, masa e mbajtur, pra parat që depozitoheshin si garanci për më pas për të përdorur për të gjitha kthimet në identitet të zonave të guroreve apo të minierave, sot si pas kërkesës të këti grupi, ka shkuar në 10% të shifrës e investimit, pasi shifra që mbaj dhe mësot, konsiderohështë si e pa arsyshme për të gjitha këto ndërmarje, duke i kryruar kështu problem likuditetesh dhe investimesh. Pra, kjo është një rast tjetër, ku qeveria shqiptare sigurisht dëgjon zërin e të gjithë grupeve të interesit, investitorve dhe të gjithë atyre kompanive të vogla apo të mëdha, të cilat investojnë dhe kontribuojnë zhvillimin ekonomik shqiptar. Gjithashtu, sot kemi pasur dhe disa projekt vendimet tjera të cilat kanë të bëjnë me shpronësimet, duke i dhënë kështu një mundësi zhvillimit të kantierëve të mëtejshme, qoftë ato që udhëhiqen nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, qoftë ato që udhëhiqen nga ARSH-ja, apo edhe nga bashkitë kudo në vendin tonë. Këto ishin aktet për sot. Emisioni ekonomik nga televizioni ABC. Zonja Ministre, a ka qeveria në tryezë në një projekt ligji cili mundëson që i Albania dhe dënat private apo personale që janë brenda saj të menagjohen jo vetëm nga shteti, po dhe nga partner privat, kompani private? Atëhere, nëse ky është një lajm, apo kjo është thjesht një pyetje, nëse ky është një lajm që qarkullon, është një nga lajmet e shumta të rreme, pra nuk ka një plan tillë për privatizim të i Albanias. Megjithatë, të dhënat personale fatkeqësisht tashmë një pjesë e tyre disponohen dhe janë kthyer në një lloj në telefonat e kujdo, por nuk ka asnjë plan tillë. Për sa i përket hapave që do të marrë qeveria, kryeministri Rama e ka bërë me dije këtë, unë po e përsëris që në muajin janar ne kemi kërkuar mbështetjen e një nga kompanive më të mëdha të sigurisë kibernetike, të Jones Group, e cila sot e ka një prezencë në Shqipëri. Prej dy vitesh mbron të gjitha linjat e transmetimit të Republikës Shqipërisë nga sulmet kibernetike, pra përmes një kontrate që ka me OST-n, është në një marrëveshje me Kesh gjithashtu, dhe kryeministri Rama ka vendosur dhe i ka kërkuar atyre që të vinë në Tiranë ditët e para të janarit për të nisur një analizë të thellë të gjithë sistemeve, pra elektronike që ne kemi, duke mbrojtur kështu database-et një herë për gjithmonë. Zonja Ministre, Blerina Gjoka nga Birë në Albania. Kompanit që përndërtojnë incineratorin e Fierit dhe të Tiranës, janë të njëtat kompanit që kanë ndërtuar dhe
incineratorin Elbasanit dhe persona që izotrojnë këtë kompani janë shpallur në kërkim nga SPAK. Po ndërkohë që ata janë shpallur në kërkim, nga thesari shtetit vazhdojnë të bëhen pagesa për këtë kompani. A mund t'i besoj shteti parat publike këtyre kompanive, këtyre personave që janë të shpallur në kërkim? A janë legjitime këto kontrata apo do rishikohen? A mund t'i ndërtojnë dy incineratorët e tjerë të njëjtat kompani të cilat po akuzohen për pastrim parash? E dashur Blerina, para së gjithash unë dua të qartësoj detyrat dhe përgjegjësitë e Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë dhe të çdo ministrie dhe të çdo enti publik. Ne nuk gjykojmë dosje, ka entitete gjyqësore, ne nuk marrim përsipër të gjykojmë atë, por paragjykojmë kompanitë dhe ne zbatojmë kontratat. Do me thënë, çdo minister, çdo funksionar shtetëror ka për detyrë të bazohet në kontratë dhe të zbatoj kontratën. Ne nuk marrim përsipër asnjërin administratën shtetërore që të gjykojmë dosjet dhe të themi që kjo kontratë nuk vazhdon sepse kjo kontratë ka në përbërje të saj, disa antarë të cilët janë në kërkim apo jo në kërkim. Çështjet të janë çështje në hetim, në dijenin time, dhe deri në ditën kur do të merren vendime të mirëfillta ligjore për sa i përket personave apo dhe kontratave, ne do të vazhdojmë të zbatojmë kontratat. Në rast se ne nuk do zbatonim kontratat, siç ju e kuptoni shumë mirë, unë flas nga ana tregtare, pra nga ana e komerciale e ligjit komercial të kontratës, ne do t'i krijonim Republikës Shqipërisë një dëm të tillë për cilën do të përgjigjeshim me siguri në arbitrazh. Kështu që Ministria e Infrastrukturës dhe të Energjisë, Ministria e Mjedisit dhe e Turizmit, Ministria e Financave, që mund të jenë tre ministrit, mund të ketë dhe tjera, të cilat janë në zbatim, në vazhdim të zbatimit kontratave, do t'i zbatojnë ato kontrata dhe patjetër ne do të zbatojmë dhe do të respektojmë çdo vendim të gjyqësorit në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit. Fiorella Beleshi, Radio Televizioni Ora. Zëra ministre, dje keni marrë vendimin për të ndihmuar Kosovën me energji elektrike për shkak të krizës, që ka shtatë. Do vijoj ndihma edhe për ditë të tjera apo do ndaloj me këto dy ditë dhe energjia që do jepet Kosovës është marrë nga rezervat apo është blerë për t'ia dhënë shtetit të Kosovës? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen, se praktikisht e kemi bërë një njoftim dje, por është e rëndësishme që ndoshta ta sqarojmë më tej, duke qenë se ka pasur interes si nga Kosova edhe nga publiku në Shqipëri. E para, situata energjetike është një krizë ndërkombëtare. Edhe thënë kjo, Shqipëria gjithashtu ndodhet në një moment shumë të vështirë. Ndaj, vendimi që kryeministri ka marrë dje, kryeministri Rama ka kërkuar në paraditën e djeshme që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë të analizonte situatën dhe të gjente me çdo kusht një mundësi për të furnizuar Republikën e Kosovës gjatë dy ditëve të festave shumë të rëndësishme për shqiptarët, datës 31 dhe datës 1 janar. Kështu që i referohemi vetëm këtyre dy datave. Kujtojmë që Republika e Shqipërisë si të gjitha vendet e tjera, jo vetëm të rajonit, po kudo në botë, përballet me një krizë shumë të thellë energjetike. Kështu që ne do sakrifikojmë dhe do heqim nga rezervat tona për t'ia dërguar Republikës së Kosovës. Kemi bërë një raportim me Korporatën Elektroenergjetike të Kosovës dhe sasia e dërguar do të jetë 7680 megawatt dhe do të fillojmë transmetimin në orën 7 të datës 31 dhe do të transmetojmë deri në orën 24 të datës 1 janar. Do jetë një instrument që ne e quajmë depozitim, pra gjithçka që do të dërgojmë nuk do të ketë shkëmbim financiar, nuk presim nga Republika e Kosovës në këto kushte vështirësie që ata ndodhen edhe për shkak të masave dhe ndërprerjeve energjetike që ata kanë ndërmarrë që të paguajnë para në Republikën e Shqipërisë, por kjo sasi që ne do depozitojmë gjatë dy ditëve të festave, do na kthehet në një moment kur ata të kenë komoditetin në periudhën e verës, pra nga qershori deri në shtator, kur Shqipëria ndeshet me vështirësitë e rezervave hidrike. Tani, nga ku do dali kjo energji? Ne kemi bërë një ushtrim dje, siç u thash, shumë të thelluar dhe padyshim kjo është një sakrificë që bëhet nga Republika e Shqipërisë. Do të mundohemi që të krijojmë një mishel përmes depozitave që po krijohen me shpresë këto ditë nga rreshtet që do të kemi dhe kemi për momentin dhe sigurisht ne
do të jemi në kushtet e importit edhe për Republikën e Shqipërisë. Kështu që do të jetë një mishelim edhe i rezervës hidrike që do të përdorim nga kaskada e Drinit, edhe i një blerje në rast se do të jetë nevojshme, pasi sigurisht ne i kemi përqindjet mesatare të viteve që kërkohen në ato dy ditët e festave, por ato ndikohen dhe ndryshojnë edhe për shkak temperaturave apo kushteve tjera. Po shpresoj që do t'ja dalim me rezervat tona. Ju falenderoj dhe unë. Përshëndetje gjithve, dua që të komunikoj me ju disa vendime të rëndësishme të qeverisë shqiptare. Vendimi i parë që dua të komunikoj ka lidhje me bërjen efektiv pra të rritjes masës ndihmës ekonomike, duke filluar nga janari vitit 2022, ashtu si kurse ju e dini, buxheti tashmë për burojën sociale dhe programet tona sociale është rritur. Për programin e ndihmës ekonomike, buxheti është rritur me rreth 15 milion dollar dhe janë pikërisht familjet të cilat janë përfituese të ndihmës ekonomike që do të përfitojnë nga kjo rritje. Do të dyfishohet duke filluar nga janari i vitit 2022 masa e ndihmës ekonomike për rreth 15.000 familje përfituese të kësaj ndihme të cilët kanë pra mbi 3.000 deri në 18 vjeç, do të trefishohet masa e ndihmës ekonomike për fëmijët me status jetimi, për gratë e trafikuara dhe të dhunuara dhe do të rritet pra për pjesën tjetër të përfituesve me 10% masa e ndihmës ekonomike sipas strukturës familjes. Është pikërisht ky vendim qeverie që bën të mundur në muajin janar rritjen e masës së ndihmës ekonomike sipas kategorive që un sapo thash dhe gjithashtu edhe sipas strukturës së familjes së familjeve përfituese në këtë skem. Është pra një politikë sociale e cila bëhet efektive me buxhetin e vitit 2022 dhe synon të mbështesë të gjitha familjet në nevojë ekonomike dhe sociale që janë pjesë e skemës së mbështetjes sociale nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Dua gjithashtu të komunikoj me ju një tjetër vendim të rëndësishëm, një vendim që mbështet një prej strukturave spitalore më të rëndësishme në vend, që ofron shërbime sekondare dhe terciare në vendin ton, Spitalin Memorial në Fier, Spitali Memorial i cili tashmë janë bërë më shumë se 6 muaj që përfunksionon falë investimet që u krye në kuadër të mbështetjes qeverisë turke dhe që përfunksionon duke rritur gamën e shërbimeve të tij dhe duke shërbyer më shumë se 330.000 qytetarve të treqarqeve të jugut të vendit, po rrit shërbime dita ditës, deri më tani janë ofruar më shumë se 29.000 shërbime, duke përfshirë këtu nga konsultat ambulatore, ekzaminimet imazhërike, duke vijuar me ndërhyrje të kirurgjikale dhe mbi të gjitha ajo çfarë po ndodh pra në këtë strukturë të respitalore është po bëhet një model i mirëfillt ku ne me miratimin e ligjit për kujdesin spitalor në Republikën e Shqipërisë do të mundet të zbatojmë edhe modelin e ri të autonomisë spitalore pikërisht në Spitalin Memorial në Fier. Vendimi i qeverisë që ne miratuam sot rrit mbështetjen financiare për këtë spital, duke garantuar dhe rritjen e gamës së shërbimeve të reja që ky spital ofron. Ajo çfarë është e rëndësishme dhe dua ta theksoj është bashkëpunimi që ne kemi për transferimin e dijes dhe teknologjisë nga ekipet që vijnë pra në mënyrë periodike nga Turqia, duke garantuar jo vetëm zhvillimin e shërbimeve tona, por gjithashtu duke garantuar një cilësi shërbimi maksimale për qytetarët shqiptar. Ndërkohë që vendimi i tretë i qeverisë që prek pikërisht Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, por gjithashtu edhe Ministrinë e Arsimit, është një marrëveshje bashkëpunimi që garantohet nëpërmjet mbështetjes financiare të qeverisë zviceriane dhe agjencisë për zhvillim dhe kooperim të qeverisë zviceriane dhe që bën të mundur pikërisht edukimin shëndetësor tek fëmijët e grup moshës 6 deri 16 vjeç në shkolla. Ky është një projekt i cili do të jetë me një kushtrirje
5-vjeçare dhe do të synoj pikërisht një edukim shëndetësor për smundjet jo të transmetueshme dhe një zhvillim të mirëfillt pra në brenda dhe jashtë kurrikulës shkollore të edukatës shëndetësore për fëmijët e kësaj grupmoshe fal kësaj marrëveshje që ne kemi miratuar. Kemi pyetje? Ingrida me ma vizion plus. Zonja ministra, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur që të heqë orën porilicore pikërisht në natën e ndërimit të viteve. Pyetja ime është çfarë ndodh me Covidin në natën e ndërimit të viteve? Ai pushon, nuk infekton, dhe ndryshe nga ditët e tjera pse infekton dhe nuk pushon? Dhe po aq pyetja është ka masa të cilat ndalojnë grumbullimet, por mjafton të shohim vetëm faqen e Facebook-ut të deputetit Partisë Socialiste Erion Braçe për të kuptuar që këto grumbullime vazhdojnë, çka tregon se masat janë teorikisht, por praktikisht nuk zbatohet, dhe duke u nisur nga rasti i fundit, ata që festonin kundër masave anti-Covid ishin të gjithë mjek, pavarësisht ishin të një spitali privat. Faleminderit për pyetjen. Pyetja e parë në lidhje me vendimin e Komitetit Teknik për datën 31 dhjetor, e cila do tjetë një datë që praktikisht ora policore do të bije vetëm për datën e ndrimit të viteve, është një vendim që Komiteti Teknik e ka bazuar duke ju referuar situatës epidemiologike në vënd, duke bërë një vlerësim të indikatorve të incidencës pikërisht rasteve pozitive, rasteve cilët janë në të shtruar në spitalet tona, dhe gjithashtu dhe të situatës në tërsi të pandemisë COVID-19 në Shqipëri, ka vlerësuar që data 31 të jetë një ditë e hapur, duke qënë se ka bërë praktikisht një vlerësim edhe të më të gjërë për atë situatës edhe në rajon. Sigurisht që është shqetësues varianti Omikron, i cili edhe në vendet europiane aktualisht ka një rritje të progresive, po themi, në ditët e fundit, por dita 31 dhjetor, e cila është vlerësuar në Komiteti i Ekspertëve që do të jetë pra një ditë e hapur, ai ka theksuar faktin që do të kërkohet pikërisht një kujdes i shtuar, që do të thotë që do të lejohen lëvizjet këmbësore, pa dyshim dhe ato të qarkullimit pra të njerëzve, sepse dihet që viti i ri mbledh në familje dhe festohet, por gjithashtu komiteti ka rekomanduar që të gjithë këto festa të jenë me familjen e vogël, pra sa me më pak shkëmbime dhe kontakte, dhe gjithashtu të jenë të vaksinuar dhe me masa mbrojtëse, që do të thotë jenë të testuar duke kështu mbrojtur edhe ata të cilët janë më të riskuar. Nga ana tjetër, dhe që është sërish rëndësishme, mos harojmë që ne kemi protokolle shëndetësore të miratuara. Këto janë protokollet të cilat janë në zbatim dhe për të përgjigjur edhe pyetjes tuaj të dytë, protokollet përcaktojnë pikërisht masën dhe kapacitetet që duhet të kenë baret, restorantet për zhvilluar aktivitetin e tyre. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në të gjithë funksionet që ai ka bën gjithë inspektimet e nevojshme, vetëm për gjatë ditës së djeshme janë kryer më shumë se 320 inspektime për masat anti-Covid, duke vendosur më shumë se 111 rekomandime për përmirësime masash. Duhet kuptojmë shumë mirë që lufta me pandemin është një luftë që i përket të gjithëve. Ndaj, përgjegjësia qytetare, përgjegjësia individuale, pavarësisht faktit që gjithë strukturat shtetërore janë në këmbë për të zbatuar me përpikmëri funksionet e tyre, duhet që të rritet akoma më shumë. Ne mund të mendojmë që COVID-19 ka ikur, por në fakt ai nuk ka ikur dhe po transformohet pra në variante dhe në mutacionet të tjera, gjë që ne na bën të jemi shumë të kujdesshëm, inspektimet dhe kontrollet po vijojnë, qoftë për faktin e mbajtjes së maskave brenda ambienteve të mbyllura, qoftë edhe për faktin e zbatimit të protokolleve dhe kapaciteteve në masën 30% pra të ambienteve ku ofrohen shërbime. Nga ana tjetër, dua edhe një herë ta përsëris edhe për publikun, nga data 4 janar, ne do të vendosim pra në fuqi paraqitjen e Green Passit në të gjithë
sistemin e administratës publike dhe të shërbimeve, sigurisht do të shoqërohet ose me certifikatën e vaksinimit, pra hyrja në institucione, apo për punonjësit e supermarketeve dhe strukturave të tjera të shërbimeve, ose me certifikatën e shërimit, që është një certifikat tashmë e disponueshme në sistemin e-Albania, përveç të Green Passit, pra apo certifikatës e vaksinimit, apo në përmjet testit ku vlerësohet pra statusi shëndetësor, apo ku tregon pra që nuk je infektuar dhe që duhet bërë një herë në 5 ditë dhe do të kontrollohet nga struktura tona të inspektoratit shtetëror shëndetësor. Zbatimi i masave është një sfidë për të gjithë, është një sfidë për të gjitha vendet, dhe unë këtu nuk dua të bëj krahasime me vendet e tjera, por dua të them dhe ashtu sikurse e thash që zbatimi i masave është një përgjegjësi e institucioneve, sa në pandemi është dhe një përgjegjësi individuale, përgjegjësi qytetare. Ndaj të gjithë së bashku duhet që të shtojmë forcat për të zbatuar këto masa, të cilat janë vendosur nga komiteti teknik i ekspertëve, kontrollohen nga strukturat e inspektoratit, pra inspektoratit shtetëror shëndetësor dhe pas orës 11 që është ora policore nga strukturat e policisë shtetit. Ne do të vijojmë të inspektojmë, të monitorojmë situatën dhe sigurisht duke u bazuar në situatën epidemiologjike do të vlerësojmë dhe do të kolaudojmë edhe masat tona, duke e thënë gjithmonë që masat vendosen në varësi të situatës epidemiologjike. Faleminderit. Zonja ministre, më falni. Edhe një pyetje të fundit. Ditën e djeshme ju përmendët gjatë pikës së dytë përmendët Spitalin e Fierit, një investim i qeverisë turke. Ditën e djeshme në mediat turke ka qarkulluar një deklaratë e zotit Erdogan, i cili ka përmendur se vaksinën turke, pra Turkovac, do ta shpërndajë dhe do ta ndajë edhe me vendet tjera. A pritet të vi vaksina Turkovac në Shqipëri, do e marri vaksinën në Shqipëri dhe në rast se do e marri në përmjet donacioneve, apo do e blej vaksinën Turkovac? I referohem këtu i gjithmon një deklarat e ti. Qeveria shqiptare ka siguruar për qytetarët shqiptar disponibilitetin e vaksinave. Aktualisht ne kemi aplikuar më shumë se 2.3 milion vaksinime, pra doza vaksina. Kanë ardhur në Shqipëri më shumë se 2.6 milion doza vaksine. Jemi në pritje në datën 31 dhjetor sipas informacioneve të Pfizer dhe Bashkimit Evropian për një sasi tjetër të vaksinave Pfizer, 375.000 vaksina do të mbrinë pra në fund të dhjetorit në Shqipëri, falë mbështetjes së Bashkimit Evropian, dhe gjithashtu ne jemi në pritje pra të finalizimit të negocimit të kontratës së re me kompaninë Pfizer për vitin 2022, ku pritet pra që të kemi për gjatë vitit 2022 rreth 1.5 milion doza vaksina. To janë përpjekjet e vazhdueshme të qeverisë shqiptare dhe sigurimit të vaksinave që ajo pra i ka garantuar në vazhdimsi për të siguruar një rritje të mbulesës vaksinale për popullatën. Nga ana tjetër, për sa i përket instrumentit COVAX, në instrumentin COVAX praktikisht ne jemi të përfshirë si një vend me vetë financim. Kemi aktualisht në pritje rreth 500.000 dozat vaksinave, të cilat ne presim pra që të informohemi nga vetë instrumenti, se cilat janë vaksinat e miratuara. Duhet të dini që çdo shtet që është pjesë e instrumentit të COVAX dhe që është me vetë financim, zgjedh vaksinat që merë pra nga instrumenti. Instrumenti ofron shumë vaksina, me sa jam e informuar deri më sot, ka vaksinat cilat ofrohen nga ky instrument janë vaksinat AstraZeneca, vaksinat Pfizer, ku edhe ne kemi përfituar në një round, pra qoftë vaksina Pfizer dhe sigurisht dhe AstraZeneca, dhe gjithashtu edhe vaksinat të reja, si kurse është ajo në Novavaxit, dhe gjithashtu edhe vaksinat Sinovac dhe Sinopharm. Por, ajo mbetet në vlerësimin, pra,
të vëndeve të cilat pasi marrin informacion nga instrumenti COVAX se cilat janë vaksinat që vëndet duan pra që të përfshihen, atëherë ata bëjnë të mundur disponibilitetin. Deri më sot nuk kemi një thirrje pra nga instrumenti COVAX për vaksinën turke, pra që është disponibël nëpërmjet këtij instrumenti. Nëse do ta kemi, do ta vlerësojmë nëpërmjet komitetit tonë të ekspertëve. Faleminderit, faleminderit gjithë.